Së kom pas se si lloj problematiket, kanë kërku një zgjerime, i kam sqaru edhe kaq. Sqarime për çfarë, për shembull? Për çdo aspekt, edhe me sportin, se s'kam unë se lloj problematike tjetër. Kush ka pas në sqarime, kam sqaru. Dyshoni se kjo lidhet me aktivizimin e lojtarëve tek Vllaznia? Ose futjen e personave të tjerë tek Vllaznia? Jam unë tutem. Unë jam personi përgjithës. Po më vajtën e punës, informacionin e bën edhe stafi teknik bashkë me dëtojnë stafit. Gjëgja është bën bashkë për strukturë si këna në klubin e futbolin Vllaznia. Unë kam gjenë i dëtërum me përcu për kresa të dëjtusve të klubit. Keni jatë ndaj... Një loj presioni që ju të arguani nga administratori klubit Vllaznia? Ju të rem kjo? Unë, ja, absolutisht dhe të vazhdej dhe të juen edhe të tjem. Edhe sot të jem nation dhe të një të jetë, në marë në 7 maj që vëllohet në të vëllohet në të vëllohet. Kjo është dhe jetën teme të diqka. Me qenë se të Vllaznia ka patur vazhdimisht të tila probleme se përket presioneve, keni një apel ndaj organeve të drejtësis për të mbyllur një herë mirë këtë kapitull të kjo skuadrë? Unë mendoj që kjo nuk po fol organet kompetente në asë këtë dhe një etiket. Nëse është në marrëdhënie me sportit, mendoj që njerëzit kriminalet apo çdo pjesë e strukturës kriminale dhe të mendoj larg sportit, le të lejojë qytetin e Shkodrës të zhvalë sportin jetën e vet sportive, sepse ky qytet ka nevojë për shumë gjana. Ju të rem kjo ngjarje? Absolutisht, ja. Absolutisht, ja. Të vazhdejnë në atë jetin të me të përdiqme aktivitetin për i vetë familje së teme, që një për të remë, nësi që në Shkodër më kanë përdiqme të anë e gjithu. Qëfar do të thotë kjo? Ashtë i gjo, jëm një i mjetë, edhe mos të sajnë gjarje. Faleminderit. Një dhëtë. Unë jam rova nga media, në Erdhëm me një herë, se kam qenë afër, duke kanë dëgjuar në shprehje vetë një orë këtu. Unë besoj që duhet i dam vendin grupeve të punës, ose të rënëja që janë nisur, për të bërë një vlerësim të saktë, një verifikim i paraprakt, dhe pastaj kuptohet në varësi asaj çfarë do të verifikojnë dhe duhet të bëhen kërkime dhe nivelet morale dhe bës mundur në gjarë në tri në të rëtë. Në shpesoj që mos jetë diçka e tio, e shpesoj shumë, ne emën të gjithë të sigurit në ufë. As kush të gjithë nuk do, që të ketë probleme se nga nga tjetër, besëm që në ditën e sotë në dëgjurët i bëmë dëmë për punuar të gjithë forcave të policis, grupit rënea, të gjithë grupit vegetimore në mënyrë që të kërën dhe dhe të para. Kjo është një kërkes, jo vetëm si kërtare bërështë në shkotrës, por edhe si shtetare, si shtetare, si një njeri që jeton qdo ditë këtu, si kusë gjithë të darë dhe tjerë, sepse së të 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 gjithë të bëmë dhe të rëndër të bëmë të mundur që të gjahëtëm. Nuk është diçka e rritë të Vllaznia, presionet dhe kërcënimet, qëfar është bërë në gjithë këto kone, djenin që ju edhe ju keni? Do të mendoj që do të duhet të gjithë të presim rezultatet, ka shkuar në përfundime, sepse vetëm në atë rast, ne mund të flasim pasaj dhe të ndjerim ato problematikat nëse ka të tjera. Ju keni marrë shqetësime që të kësaj kohë? Nuk ka pasur shqetësime, ju këmë të drejtën. Nuk mendoj që në të kohë i dhe sportunëve, si ka një curi pozitive. Dhe gjithë strukturë, së dhe menageriale, por edhe sportive teknike. Por të mos shmyrë pas taj me detajme, dhe se që duhet presim punën që përbënë policia, dhe duhet presim punën që përbënë grupet e timore dhe neja, për tjeshtë, ata që do të vinë të kështë për të vlerësuar. Nuk duhet të ngutimi, duhet të shkuar drejt për të vlerësuar. Me të jemi këtu, edhe... Ajo që po, në shqetësën të ditë, është një situatë që në qytetin e Shkodrës nuk është të qenë. Kjo, jo për ngjarjen atë që vlerësohet para praktikës, por... Unë e kam thënë për disa ditë, është për ngjarje që ndodhin ditë pas dite. E mendoj që kjo në shqetëson të rritë. E keni evidentuar disa herë situatën kriminale dhe atë që farë pokalion në Shkodra. Keni patur kontakte me drituës lartë policisë, qoftë edhe me ministrin dhe brëndshëm, cila ka qënë përgjigje e tyre, me qënë se edhe me thirje publike jeni drejtuar? E besot, ne komunikojme në vazhdimësi me drejtuesit e policisë në Shkodrë. Jam përpjekur dhe përpiqem kim bërtes. Edhe sot, kam pasur një komunikim me drejtorin i cili më informojnë në fakt për punën që dhe duhet të kryet nga forcat e specializuara për vlerësimin e situatës. Mendoj që dhe duhet i lëmë teknicienët të bëjnë punën e duhur dhe kjo është ajo kërkesa specifike që unë ka.
Ne e mund të ligjit dhe ne e mund të siguris në qytetin në Shkodër. A mund të shpjegoni që fa ndodhë tek Vllaznia, sepse nuk është rasti i parë. Pra në pushin e Stërvitjes ju e dini që janë zjerë armë të rejnjeri, ishtë rejnjeri të armë të cungë. Senat? Ishtë rejnjeri Agimcane e shkapër për fyti tek fusha e Stërvitjes nga lytarë për pretendime të ndryshme. Ernest Gjoka po ashtu tentativë për të afirë dhe sot vinë të kjo në gjarë. Çfarë ndodh tek Vllaznia? Ku do të vendosen ti? Në rastet sot nuk ka një problematikë të tillë Vllaznia, por ku ndrazi? Ka një fund pije pozitive, grupi, pune, serioziteti, marrëdhënie me vlefozërim, pune serioze. Nuk kemi nuk ka. Sigurisht një gjarë që sa po punon. Janë të kanë qenë të pa presidenta. Di që qoftë policia e shtetit, hetimi, por edhe vendimet për kakse që janë marrë në organe që zhjë zbatuese, nuk kanë sa do dritë në gjarë. Dhe kjo sigurisht peshon, edhe peshon për atë që ka qenë atë kohë, peshon mbi drejtësi, peshon mbi të gjitha dhe që duhet kishin kryer punën e vetë në një teknikë. Pra ne, mendoj që për rastin në gjarë në sot, le të presim atë që farë duhet të vlerësojnë teknikisht. Pastaj do kemi këtu për sërish të rrugë. Nuk është çështje për të bërë deklarata, nuk mendoj që jemi në kadër të një deklarate politike, por sa kohë që bëhet fjalë për sigurinë e njerëzve dhe për rendin. Ju trem kjo sot është 101 vjetori i Vllaznisë në Ademi. Do është edhe ironikisht 60 vjeç. Ne jetojmë në Shkodër çdo ditë, ne jemi njerëz të lirë, punojmë në mënyrë të rregullt, të ndershme, mendoj që kjo është po themi që të gjithë të quaj anë në të qishme që që të shkodrë s'ka, me përfeqë që të vetë në një dhe një të punaj. Falemderit. Përfshirë edhe në të.